Një gjukat në Amsterdam ka lën arrest me burg Arben Foroku në pritjet e ekstradimit të ditrejt Shqipëris. Si pas agjensis Birn, masa e arrestit për një afat 20 ditor për të dënuarin me burgim të përjetëshëm për vrasin e komisarit të policis Dritan Lamaj, është marrë në limitet e skadimit të afatit të para burgimit që mbaron të në 9 maj. Po në këtë datë, zyra e prokurorit Amsterdamit urdhëroj arrestimin e tit me një hershëm për arsyet e ekstradimit. Birn ka cituar zëdhënsin e prokurorisë Amsterdamit, i cili është shprehur që gjukatës dha masën e arestit me burgë derisa të kryhet gjykimi ndërsa data e gjyqi do të planifikohet më vonë. Zëdhënësi është shprehur se ky proces mund të kërkojë disa muaj. Aktualisht procedurat e ekstradimit kanë nisur dhe ne po presim për një kërkesë zyrtare për ekstradim, është shprehur zyrtari holandez. Sipas të dhënave që prokuroria e Amsterdamit i ka dërguar Birn, Froku është arrestuar më 9 mars i dyshuar për përdorimin e një pasaporte greke false, ndërsa më 17 mars gjykata e Amsterdamit e dënoi atë me 2 muaj burg. Prokuroria e përgjithme shqiptare ka njësur kërkesën për ekstradimin të këministria drejtësis, e cila nga në esaj e ka njësur për Hollandë.